Ka qenë një bebe 24 orëshe. 24 orëshe? Po, kjo ka qenë beba ime më e vogël që e kom fotografu, kam shku në spital e kom fotografu, ata nuk kanë qenë nga Prishtina, edhe në më ka thirë ditën që ka lindë, më ka thonë të lutem e anesër në spital me realizu fotosesionin. Do të me pasë shumë dorem, edhe me beba edhe me fëmin për gjithësi, po. do të me pasë shumë dorem. Do fotografi të fotografit e bebeve të kusa lindura janë shumë dëvukra, shumë të lezeqme, edhe realizohën gjatë 3 javëve të para të bebes, 3-4 javëve të para, atë periudën kër beba ende e kalion kryesisht në gjumë, është ashtë të, të më eqetë, ende nuk i ko ato problemet me kolika, kjo është periuda që realizohen fotografit më të bukura. Edhe po, qiftet e reja tash kryesisht po vendosin ë, bebave të tyre, të mja u një kujtim shumë të bukur gjatë jetës të tyre, të pra këto fotografit e para të jetës. Sigurisht, sepse jemi në periudën digitali, po me siguri ato fotografirun me shumë fanatizëm, pavarëse se sa koha kalion, sa mundësh mund mësme pas memorje të saktua në për telefon telefonat huaj e se ku do tjetër që i ruan fotografit. Në fund fundit ato fotografi në besin të paharrueshme. Nisa po, dhe zhvillohen, ka raste të tila ku zhvillohen fotografit po, e po, tila? Po, ka dhe ka raste kër i zhvillohi për klienta, nëse kërkojnë, po pa po. tjetër, se normal ajo fizikja ka me mbet kujtim për gjithmonë, kjo digitalja, Ka raste që mundet edhe me, me u hup, me u fshi, por kryesisht edhe unë i majnë i periud kohore fotografit e klientëve, që nëse atyre ju humbin me i pas prapone, po Jo, normalisht krejt jetën, nësë s'mu, mundem asone me i rrujtë, se kërkojnë hapsirë, po. vetë mundohem që m'jau siguru. Ato triove të fara që i përmendë Anil, dhëtë jenë shumë të lëzitë shum. shum. shumë, ka sfida kjo punë? Ka sfida me të vërtet? Ka shumë sfida. Kër bebe flet, nuk fletë, nuk e dhe. Po, do të me pas shumë dërrem, edhe me bebe, edhe me fëmijën për gjithësi, po. do të me pas shumë dërrem, sfida ka shumë bebat nuk din me komuniku me neve. Na do të me, me gjithë metodën që me, me, me ja u kuptu të qarën e bebës, me ditë se qëfar do me thani e ka një e qarë e bebës. Edhe do të me ditë si me, me qetsu, si me rahatu, si me vendosë në gjomë. Edhe kjo kërkom bajegi kohë edhe durem edhe mund, po në fund të fundit, kër e që rezultati ka medal i mirë, uh, gjithë që ka javlenë, gjithë mund që e bën gjatë uh, procesit të fotosecionit javlenë. Do në kodë, disa beba janë shumë të vështira, varet për i kur i sjelin prind, të na ende është aj mentalitet mentaliteti që beba në shumë të vogël nuk bën me uh, dzirë jashtë shtëpizë, Edhe tek kohën e fundit kam fillu prend ashtu me, me undimet të lirë me i nëzirë bebet shumë të vogla jashtë shtë shtëpis, për ndryshe më herët i sjelëshin pak më të mdoja edhe normalisht procesi i punës ishte pak më i vështirë. Po, kam fillu tash me uve të disu, kam fillu me kuptu që nuk është tash një bebe e vogël me dalë jashtë të shtëpisë. Ndo edhe tash edhe përvoja ime, kam po që une kam përvoj jam vetë në anë, kam përvoj disa vjeqare në këtë fush, edhe ndihën tash shumë më rëhat klientat me misil bebat e tëre sa më herët. Vecë se ma, ma ledzove dhe atës e qka kisha në mendje se duke i përmend dhe vajzat e tua, edhe që vecë e dhe, dhe tua të para filluar prej vajzave pikrisht, doja të dhja se si kanë dikuar përvoja jote si kur non, pikrisht me këto bebi për mi menagju, ndështë ato të e para, ndështë po. ato që nuk janë në ditën më të mirë, kanë ndështë atë ditë me po. ju me disponimin e caktuar, pa përse që të bebet nuk dinë atë tre jam shusë e tepër. Po, po. normal, pa ata i shprehin me të qara, gjithë po. dhe emocijën shprehin me të qara. Shumë më kanë dihmu përboja si nonë, edhe në aspektin si me i trajtu bebat, edhe në aspektin si klientat me mpa mu edhe sa me pas besim tek unë. Uh, unë e fillimisht ko më shumë me vajzën se uh, puna me beba është shumë endishme. Këtu uh, fotografi që i realizoi one, beba vi u japi pozitatë të ndryshme të trupit, edhe normalisht mështë kisha qenë vetë nan, no, i shtasht për tjetër me ndjekë në do një korsë, me ushtru, se nuk mund është disa levizet caktume me i bo me gjdo bebë, me gjdo mosht bebës, dhëtë me ditë shumë mirë si me i vendosë bebëa, cimja u laku trupin, kështu që përvoja si nan, no, me ka ndimu jashtë zakonisht shumë. Bese edhe besimi prinderve në këtë rast po, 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 është po, dukë po, shumë a i shum, gjarë? Shumë, dijen shumë rahat. Në momentin që e kuptojnë se unë jam vetë në anë, atër kështë të letësohën shumë edhe nuk kanë nësë pak stres gjatë fotosesionin. Se normalisht si do mësë prinderit që janë prind për të parë, vinë shumë me stres në studia. Shumë ashtë, ja bëjnë dertin se a kam një ndajt beba, a kanë me mujtë me realizu fotosesionin, a ta vim për atë fotosesion edhe kanë dërshirë që pa me ju dalë fotografi të mira edhe kanë shumë stres gjatë fotosesionit. Do njëherë kjo edhe pak në avështirë që son edhe punën, se pas ta edhe beba, e vrenat stresin e prindit, se ajo reflektohet normalisht, për kure kuptojnë që unë e kompërvoj, jom vetë në ansi, do më stash në, në dy fëmijëve, ndihën shumë më rehat, shumë më të sigurët. Cili bebi ka qenë me mushën më të rejtë që prindrit e kam vesua në duartu aja për një fotosesion? Ka qenë një bebe 24 orëshe. 24 orëshe? Po, she. kjo ka qenë beba ime më e vogël që e kom fotografu, kam shku në spital e kom fotografu, ata nuk kanë qenë nga Prishtina, edhe në anam ka thirë ditën që ka lindë, më ka thonë të lutem e janesër në spital me realizu fotosesionin, fillimisht kom rezistu, se beba shumë e vogël, për bebe në mundet me qenë pak traumë, se jënë ato minutat e partë jetës me një botë krejt papritur për bebën, të panjohur, po ka insistu nana, ka thonë që unë të përkrahi për çka do, vetëm të lutë e se nuk mundem prapë me ardhë me si bebën në Prishtinë, edhe kom shku me gjitha pa i si të dekoret në spital, e kemi realizu fotosesionin, i ka ndalë fotografit për mrekulli, kjo ka qenë beba më e vogël që e kom fotografu, edhe se bestoj që kom e fotografu do njëherë një më të vogël se 24 orëshe. <laughs>